Jemi përsëri së bashku në këtë pjesë të dytë me shumë kënaqësi bashkohet me ne në një lidhje Skype Zana Nikollash, mjeke gastropatologe. Ajo vjen me lidhje Skype nga Amerika. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmbrëma, mirëdita, mirëmëngjes. Tani themi vetëm përshëndetje sepse oraret i kemi të ndryshme në kontinente të ndryshme. Më bëhet qefi që jemi bashk. Këtu, edhe do të kemi një bisedë në studio, kur të vizitosh Shqipërinë të pres edhe këtu në studio fizikisht. Faleminderit shumë. Kam plan të vinë në fund të qershorit. Dhe do të shihemi pa tjetër. Doktoresha, ju gjithmonë jeni aktive dhe synoni të sensibilizoni, të jepni këshilla për popullatën e shëndetshme. Duke qënë se sëmundjet e traktit riprodus, gjithnjë më tepër po kthehen në sëmundje malinje, kemi rritje të shifrave, sidomos për kancerin kolorektal, apo kancerin e zorës së trashë, siç e quajmë ndryshe, ju gjithmonë parapëlqeni të jepni këshilla dhe të sensibilizoni në lidhje me këto sëmundje. Le t'i krahasojmë pak eksperiencën e vendit që ju jeni dhe Shqipërinë. Ç'u mund të themi? Po, unë kam mjeke prej shumë vitesh në Shtetet Bashkuara të Amerikës e bëj gastroenterologi që prej vitit 2010. Por përpara se të vija këtu, isha gastroenterologe në Shqipëri. Për një periudhë më të shkurtër, 4 vjet specializimi dhe po thyse një vit në një klinik në Lagjën 2. Dhe sigurisht ardhja në Amerikë më përballoi me një situatë të re, sidomos në parandalimin e kancerit të zorës së trashë. Sigurisht kanceri i zorës së trashë në Amerikë është shumë i përhapur se sa është në Shqipëri. Domethënë, është kanceri i tretë për nga rastet e kancereve në përgjithësi. Kështu që është shumë i shpesh dhe këtu bëhet një sensibilizim shumë aktiv i publikut. Muaj mars është muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e zorës së trashë, kancerin e kolonit, siç e themin ndryshe në Shqipëri. Dhe i gjithë komuniteti mjekësor, përfshir unë, mundohemi të sensibilizojmë publikun. Kështu që këtë mars, ndonëse çdo mars dhe sigurisht gjatë gjithë vitit, unë mundova që të ndërgjegjësoj sidomos popullatën shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe jo vetëm atë, dhe atë në Shqipëri, sepse sigurisht Doktoresha, pa dashur t'u ndërpres, pse vihen re, a ka një, të themi, a ka studime, a zbuluar, pse ka shifra aq të larta në Amerikë në lidhje me popullsin e vendit atje në lidhje me këtë lloj kanceri? Po, pa tjetër. Ka shumë faktor riziku. Sigurisht, genetika është faktori një nga faktoret më të rëndësishme. E dyta është mosha. Ashtu si me çdo kancer, me çdo sëmundje të keqe siç i themin ne shqiptarët, me kalimin e moshës ne na rritet dhe rreziku. E treta, në Amerikë është sidomos prezenca e yndyrnave shtatzore në dietën amerikane. Amerikanët kanë shumë qejf hamburgerat, gjërat e shumë. Dhe dietë jo shumë e pasur në fruta dhe zarzavate, e cila në një fakt mënyre është një ndryshim shumë thelbësor në dietën amerikane, midis dietës amerikane dhe dietës shqiptare. Dieta shqiptare është një dietë mesvetare, dietë shumë e pasur në fruta dhe zarzavate, në fibra, jo ka shumë i ndyrna shtazore, ndonëse dhe ne e pëlqejmë një çik mishin. Dhe këtu ku faktor të leti themi të gjithë faktor dhe pastaj do të pyes. Po, do themi ndryshimet. Faktor tjetër reziku është obezitetit e diabetit, të cilët janë shumë të përhapur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jeta sedentare. Të tjera faktor sigurisht është konsumimi shumë i madh i alkoolit edhe i duhanit. Ka dhe sëmundje të cilat janë sëmundje kronike që e prekin zorën e trashë, zorën e hollë, si sëmundja koliti ulqeroz dhe sëmundja Crohn's. Shqipëria nuk ka shumë
Crohn's disease, por ka colit ulcerozë. Ulcerozë. Këto janë gjithë faktor riziku dhe disa nga këta janë të parandalushëm dhe disa janë të paparandalushëm, do me thënë moshës ose së mundive, ne nuk kemi të shtypojmë, por dietës, aktivitetit fizik, eliminimit të obezitetit dhe parandalimit të diabetit, ne sigurisht mund të punojmë me to. Dhe në momentin që punojmë, mund të parandalojmë një sëmundje e cila është e parandalueshme pikërisht për këta faktor, përveç proceseve të depistimit që do flasim. Dhe sidomos edhe atyre që ju përmendët konsumimit të alkoolit, sepse gjithnjë më tepër në vendin ton vihet re ulje moshës së përdorimit të alkoolit dhe rritje e konsumimit për individ të themi apo brezi i ri vihen re shifra të larta në konsum të pijeve alkolike për të mos kaluar pastaj edhe tek duhani apo dhe lëndët e tjera narkotike që i dihen dëmet e tyre. Kështu që është mirë ti përmendim të gjithë faktorët, apo jo? Pa dyshim. Dhe ajo që farë është më rëndësishme është që vitet e fundit dhe që ishte në qik alarmante dhe këtu në Amerikë, në komunitetin mjekësor, është që vitet e fundit u vurej që po shihnim kancer të zorës së trashë në moshat shumë të reja. Edhe vërtet alarmuese. Unë përpara 2 muajsh diagnostikova një djalë 24 vjeç. Ishte shokuese, shumë i ri. Kanceri i zorrës së trashë ndodh mbi moshat mbi 45-50 vjeçare. Më parë deri para disa vitesh, fillimi i depistimit, fillimi i kolonoskopisë apo i testeve që do flasim, ndodhte mbaz moshës 50 vjeçare. Tani të gjitha inshurancat e kanë ulur dhe depistimet fillojnë në moshën 45 vjeçare. Pikërisht sepse është parë një rritje e kancerit në moshat e reja. Dhe sigurisht unë personalisht mendoj ndonëse kjo nuk është bazuar në studime, normalisht e mjekët, sidomos këtu i bazojmë çdo gjë në studime. Unë them që normal janë edhe toksinat që kemi në ambient, toksinat që marrim dhe në përmjet ushqimit, duam apo s'duam, ne ndonë se mund t'hash fruta dhe zarzavate, shpesher mund t'jenë toksina, janë kimikatet me të cilat ne imbysim, i bombardojmë edhe frutat dhe zarzavate, fatkesisht, por lajmi i mirë për Shqipërinë është që Shqipëria akoma ngelet një vend ku fshatari prodhon produktet e veta dhe ndoshta ato nuk kanë aq kimikate, pra janë më të pastra, janë më organike, më bio. Të shpresojmë që do jemi sa më gjatë të themi me prodhime dhe gjithmonë edhe synohet ajo kilometri zero, sa më pranë tokës që e prodhon dhe sa më pak e përpunuar, por të gjitha këtyre ne nuk i shmangemi dot një pjesë të madhe të këtyre, por ne mund të shmangemi të gjitha këtyre që ju përmendët dhe të bëjmë kontrole tek mjeku. Dhe unë këtu dua të ndalem tek ajo që ju e quani shumë të rëndësishme, një depistim i hershëm apo një kapje në kohë i të gjitha këtyre problematikave të cilat shpëtojnë jetën dhe bëjnë që të kemi pastaj dhe një, edhe në rastet kur kapen të kemi një trajtim sa më të mirë edhe të shpejt, por dhe të shpëtojmë jetën që është edhe qëllimi kryesor. Le të flasim pak për depistim. Po, absolutisht. Dhe para si të thoja atë, do thoja bazuar përsëri në studime, është gjetur që në qoftë se bën këto depistime, në qoftë se bën këto kontrole tek mjeku për para se të diagnostikohet kanceri, sepse kur kemi arritur në kancer, është vonë. Ne nuk duam të arrim atje. Për fat okay, që duhet të thënë që është vonë. Po, është vonë. Sigurisht, pastaj përsëri do të trajtohemi, por e mira është të parandalohet. Dhe studimi që është publikuar në New England Journal of Medicine, që është revista shkencore më prestigjioze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në botë, zbuluan që personat të cilat bëjnë kontrole mjekësore dhe depistohen, kanë 50% ulje në
në kancerin e zorës dhe në vdekshmërim prej ti dhe në sëmundshmërim për ti. Kjo është një shifër statistike e jashtëzakonshme në mjekësi. Ne në një herë ulim, jemi të lumtur nëse gjërat ulen me 10-12%, 8%. Gati gjysëm, 50% është gati gjysë për gjysë, gati gjysë për gjysë. 50% është impresionante në përmendimin tim edhe përmendimin e gjithë komunitetit mjekësor. Pra, atëherë si mund ta parandalojmë? Sigurisht ka teste shumë të thjeshta, siç është testi feçe okult gjak, pra mjeku i familjes, ku dhe publiku shqiptar dhe pacientët shqiptar mund të shkojnë çdo vit, dhe unë do sugjeroja mbase t'ia kërkojnë dhe në moshën 45 vjeçare, meqense ne këtu e kemi ulur në moshën 45 vjeçare, dhe mund të kërkohet sepse nuk është ndonjë test që kushton shumë. Ndonëse në Shqipëri kam përshtypjen fillojë tek 50 vjeç, një feçe për okul gjak, do me thënë do t'ju japim një karton. Është e njohur, është e njohur edhe në Shqipëri. Feçja dhe do egzaminohet. Sigurisht kemi dhe teste radiologike, quhet kolonografi. Kolonografia është një si skaner, i cili nëpërmjet skanerit mund të zbuloj nëse ka polipe. Dhe pra, tu duhet të shpjegoj sepse është e rëndësishme kolonografia ose kolonoskopia, që është testi më. Gjithashtu. Është sepse duhet të shpjegoja pak historinë naturale të kancerit të zorës së trashë. Si zhvillohet? Zhvillohet nga polipet. Polipet janë rritje të vogla në traktin gastrointestinal, sigurisht në kolon, të cilat me vite mund të zhvillohen në kancer. Do me thënë, i merë një polipin nga 1 deri në 10 vjet që të zhvillohet në kancer. Atëherë, në qovë se ne e kapim në kohë, mund ta heqim këtë polip dhe në këtë mënyrë kemi parandaluar kancerin. Dhe këtu vjen dhe testi më i rëndësishëm, sipas meje dhe sipas shumë studimeve dhe mjekëve të tjerë, testi më i rëndësishëm për parandalimin e këtij kësaj sëmundje të parandalueshme, dhe këtu do ta rinforcoja që është sëmundje e parandalueshme, është kolonoskopia. Kolonoskopia është një test shumë i thjeshtë, pavarësisht se mund duket i komplikuar. Është një tub që ka një kamera dhe gastroenterologu, ndërsa pacienti flet, do të thënë i jepet një sedativ i lehtë, nuk është anestezi e përgjithshme, absolutisht jo, është një sedativ i lehtë dhe gastroenterologu shikon brenda mureve të zorrës së trashë. Në moment që zbulohen këto polipe me kolonoskopi, ne dhe mund të heqim këto polipe. Pra në këtë mënyrë kemi parandaluar kancerin në të ardhmen. Pra është edhe diagnostiku se dhe trajtuese dhe ne kemi trajtuar disa herë në studion e emisionit ton dhe kemi folur për të. Ajo që unë doja të ndalesha dhe doja të theksoja është pra doktoresha thot që ka një kohë relativisht të gjatë që nga fillimi i këtij kanceri dhe deri tek dal tek simptomat. Kështu që këto teste të thjeshta apo këto analiza të thjeshta nëse bëhen në kohën e duhur, mund të arrijnë dhe të shpëtojnë jetë dhe të parandalojmë. Doktoresha, ne edhe në bisedën para prake e prekëm pak, ne mi vëndë mesdetarju e përmëndët rolin e ushtyrjes, por si të thuash, mishi i kuq tani po shihet edhe, ka kaluar pak edhe në anën tjetër, po shihet si armik i madh, dhe studimet, gjithmonë nëse i referojmë dhe studimeve, referojnë që bëhet fjalë për sasi të mëdha të mishit të kuq. A mund të japim disa këshilla në këtë drejtim apo të japim disa rekomandime? A është vërtet ky armiku i madh mishi i kuq? Absolutisht po, do jepja ca rekomandime. Nuk duhet të trëmbemi kaq shumë, ne flasim për pse normalisht amerikanët e kanë shumë të shpeshtë, kanë të rritur riskun e kësaj sëmundje, sepse përdorojnë kanë shumë qef hamburgerat, hot dogjet, mishin e kuq. Kur flasim për sasi natyrale, flasim për një sasi të jo shumë të mëdha, flasim për 100 ose 200 gram, jo më shumë se 2-3 herë në javë. Maksimumi 3 herë në javë, të themi. Tekun, ose mishin jani, ose mishin me zarzavate, ose mishin turli, jo më shumë se 2-3 herë në javë. Dhe sigurisht, produktet të tjera i ndyrna shtazore janë edhe djathi, që ne shqiptarët e duam shumë. Po, mund ta eliminoj dot nga dieta.
dhe me dietën duhet të bëjmë ndoshta një çik kujdes. Por nëse dieta jonë dhe unë jam e sigurt që dieta jonë është e tillë, ne vazhdojmë të ham sallata, fruta, zerzavate të freskëta, domethënë pjata jonë ka vërtet një copë mish, 100 ose 200 gram, por përveç asaj ka patjetër fruta dhe zerzavate, unë them që jemi në rregull. Pra duhet të bëjmë kujdes, por nuk duhet të kalojmë në ekstrem. Domethënë, po kjo ishte edhe fjalia e dur. Kjo ishte fjalia e dur, nuk duhet të kalojmë në ekstrem. Doktorisha, unë falenderoj shumë që ishe në studio, në këtë lidhje Skype, të pres kur të vizitosh Shqipërinë dhe të pres gjithmonë kur kemi rezultatet të studimeve të caktuara, apo sa herë është e nevojshme që ne të sensibilizojmë. Informacion dhe këshilla është qëllimi i emisionit tonë. Të pres përsëri. Patjetër, të falenderoj shumë për ftesën dhe vërtet do jem shumë e kënaqur me sa mundem të ndihmoj. Domethënë ne mjekët, të paktën për mua mjekësia ka qenë një vokacion dhe ngelet një vokacion, dhe qëllimi im është të ndihmoj sa më shumë njerëz. Dhe nëse edhe 2-3 veta mësuan diçka nga kjo bisedë, do më bëj shumë të lumtur dhe sa herë të keni nevojë me shumë kënaqësi do isha prezente dhe të falenderoj edhe një herë shumë për ftesën. Ditë mbar, doktoresha. Edhe juve. Gjithë të mirat edhe juve suksese në këtë mision shumë të bukur. Këtu erdhi fundi emisionit për sot, ju lutem të gjithëve takim të shtunën e ardhshme.